Është aventur, por jo nga filmat. Këta dy burra kanë zgjedhur këtë mënyrë të kalimit të lumit, për ndryshe ju duhet të bëjnë 6 km rrugë për të dalë në anën tjetër. E kësi halli kanë edhe shumë banor të tjerë të këqiqit të vogël, si dhe të 5 fshatrave të tjera të Mitrovicës, të cilët i kanë tokat bujqësore për skaj sitnicës. Jënë tokat e pështilë, në doje ka në i dojnë e vëdin, po ka zhenë dhe si janë zu, ka fëmi, po të shumisën e kërë dhëtë në vetën, morë, haku që rëzikë dhe me kalu, ose dhëtë me shku për Mitrovicë krejtë ati. Kje urë u koni e te i kaluashme edhe ka vonë kontributin e balë. Kështë që nuk mu, kem që me folë më shumë se kjo urë, është e vetë mja urë pej vështrije e cila lidhët deri në Mitrovicë të urë nuk ka. Ky vik që është ndërtuar rreth 40 vite më parë, si pas banorëve ka 4 vjetë që është në këtë gjendje dhe autoritetet nuk kanë ndërhyrë për regullimin e ti. Kem bo kërkesa, më thonë, edhe ma heret të dhe tani, kem bisedu dhe me drejtorin, kanë thonë që dalëm vend në nxarjes, këqyrum, po hala ende nuk është mënës në vipri. Por në komunën e Mitrovicës, thonë se kam pasur disa takime me banorët e kësajane, veç se ata nuk u janë drejtuar asnjëherë me kërkes me shkrem për këtë problem. Na sugjeroj që prap banorët të bojnë kërkesen me shkrem dhe për këtë vetë drejtuar në drejtorinë e emergjensave. Po drejtoria e emergjensave ka të drejtën me njëherë të veprojnë në vendet ku ka emergjensë. Ato është një rast e emergjensë që do të veprojt me njëherë. Derisa komunat të ndërhyj, banorët shqetësohen për fëmijet dhe të moshuaret, të cilët si pas tyre nga njëherë provojnë që ta kalojnë vetvigun.